për politjet e mbrëmshme dhe ato që do pasojnë ditët dhe javët e ardhshme, tregojnë se sa keq ju është mbledhur litari atyre që kanë abuzuar me pasurit dhe pronat e shqiptarëve. Ky ishte reagimi Lulzim Bashës për deklaratat e hirë zëvëndës kryeministrit Arben Ahmetaj, vitë cilat nuk bëri komente politike, por theksoj se spak, është shpresa e vetme për t'i dhën fund, pandërshkueshmërisë në Shqipëri. E duan nën kontrol. Pse? Sepse janë të zhytur të gjithë. Këtë s'ka shqiptar që nuk e di. Po gjithsesi është ndryshe ta dëgjosh nga goja e dyshit tek tregon me gisht nishin. Spaku është shpresa e vetme e shqiptarve për t'i dhën fund pandëshkushmërisë. Por në kuvendin zgjedhor të degve të Partisë Demokratike numër 8 dhe 2 në Tiranë, Basha tha se bashkimi politik që drejton është kërcënimi kryesor për qeverinë e Edi Ramës. Që nuk do t'ju japim qetësi derisa ti mundim e ti dërgojmë në opozitë. Teksa puna për reformën zgjedhore ka nisur, por ndarja mbetet e thellë. Basha kishte një pyetje për kundërshtarët politik. Jeni apo jo për listat e hapura? Jeni apo jo për votimin elektronik? Jeni apo jo për barazinë e votës? Jeni apo jo për votën e diasporës? Nuk i ikni dot këtij debati, çfarë do të shpikni e çfarë do sulmesh të bëni. Duke cilësuar Partinë Demokratike shpresën e vetme, Basha tha se po punon për hartimin e një programi për qeverisjen e vendit. 8500 shqiptarë zgjedhin deputetë.